Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur motra dhe vëllezër kudo që ndodheni. Sot besimtarët muslimanë po përcjellin muajin e madhërishëm të Ramazanit. Po i japim lamtumirën e fundit muajit të bekuar që la pas falje e mëshirë për secilin. Nesër është festë, është Fitër Bajrami. Hani e pini të gëzuar ngase këtë e keni fituar në ditët e kaluara, thotë Zoti i Madhërishëm. Ne sot i lutemi Zotit të Madhëruar, Mëshiruesit, Bamirësit, që Ramazani i nderuar, i cili në këtë botë është, fund e krye një mirësi e madhe për ne, në Ditën e Ringjalljes të ndërmjetësojë tek Zoti për ne, duke thënë, O Zot, unë i kam penguar këta gjatë ditës nga të ngrënët, të pirët dhe kënaqësitë e tjera të ndryshme, Pranoje ndërmjetësimin tim në favor të tyre. Të nderuar motra dhe vëllezër, agjërimi ishte një shkollë njëmujore për secilin prej nesh. Gjatë këtij muaji njeriu mëson se modestia dhe jo mendjemadhësia është virtyt. Mëson se falja është më me vlerë se hakmarrja. Mëson se përkujdesi ndaj të varfërve dhe të pamundurve është cilësi më e lartë se indiferentizmi. Të dashur motra dhe vëllezër, mëson vetëdisiplinimin, vetëkontrollin dhe vetedukimin. Sot nuk mund t'i përmend të gjitha ato të mira që i mësuam nga muaji Ramazan, por desha të theksoj një çështje me rëndësi, mbi të cilën duhet të përqendrohemi me seriozitet dhe sinqeritet, Drejtimin që e morëm në Ramazan, suksesin e sjelljeve dhe jetën e përparuar fetare që e arritëm, duhet t'i vazhdojmë më tej. Të nderuar vëllezër, ruajeni atë që e fituat në Ramazan. Nesër ne festojmë me familjet, të afërmit dhe miqtë tanë. Por nuk harrojmë të bëjmë pjesë të gëzimit edhe të varfrit, të sëmurët, të moshuarit, për të cilët, përveç lutjeve drejtuar Zotit të Gjithësisë për sikletet e tyre, japim edhe mbështetjen tonë direkte sipas mundësisë. Uroj që kjo festë të sjellë harmoni, solidaritet, begati dhe mirëqenie në familjen e çdo shqiptari. Fitër Bajrami le të na shërbejë si moment i vetëdijësimit tonë që të respektojmë dinjitetin dhe vlerat e përgjithshme njerëzore. Qoftë ky Bajram një burim mirësie, dashurie dhe uniteti për ju dhe të dashurit tuaj. Amin.